Ç do ndalesë ta dini që mund që është për të mirën tonë bashkëllau. Në fillim pa muzikë do të erë, nuk të komendon erë që i stadon, me po ma vonë e shërë që ajo fjallë që ka funë pejgamesa, para 1400 jetë dhe ka më ndohë, edhe ka më pasë të reqenë. Për shka? Për shka këse, kur e puni islamë dhe miroqi, ata që nuk ja deshtë të mirën islamin, dashtë me zonë vonë, edhe mi jam bukë me kishë të jam e në sëmë. Qëka dërë të me thonë vëmë? Me thonë kishë më dhëtë të më shku në qjela, Palestine, pasaj në qjela, thotë kishë ka fillu në rëshinë. Dërë të me thonë vëmë? Mi po Allah, asë më gjithë dhe të më që thotë. Zbriti tëtëman ajetit e para të surës e neshme. Ajetit e para të surës Isra, të regonë se Allah e puni, a usë Allah e mundja mundsoj. Robi të din me bujë islam dhe miroqin. A jetë le pashë i kërinizu, dirë se le parë për islam dhe miroqin. Kusë Allah asë më gjelë, atyre që fillun në përshpëri, të shirun me bujë fitën e me gjithë, të me, bëndë me gare në zërën, Allah u jasëpriti atyre, dhe gjithë atyre që të shuën dhe një amën, të të mën a jetë të parë të sunës e neshën. O neshën i dhe hawa, ma bëllë, sahin, ku ma hawa, ku ma janë të kuan Ajetë të kërë surat të këtë ajetë të kësaj përësijet të më fatë ajetë të njemi ku me i nëzumë më prikru, për i dole të këtë ajetë. Ma dhalle sahetë të më madhë, Allah. Allah e zërë nërë këtë kuat atë në që fillur me polemizu me qëti fitne, me të shu se të gamere akoni zonë dhe mirajën, Allah u me i thotë, ki shokë i ju, me dhalle sahetë të nuk kanë dhe ju, asë nuk po fletë, shkën e shko. O ma jenë të kuanin këvarë. Ki nuk po fuaj nga amenja, nga epshin e boja ti, in hua ille wahju juha, ky fler, vetëm se shpallin nga Allah u gjeleshen. Pra fler, atë që i zbron, edhe më dhërën Allah u asmaqen. Lëka të rëala një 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 që Allah i ka cekë në të më dajtë dhe pora së më zëndëqë, Allah u thamë, le këtë rëhemi në ajatë e rëgjimë kubëra, thëtë pegameni se në Allahu Aleyhi Vesellem, pa shumë ajete, shumë argumente të më dhatë e Allah të pasë të vëqenjë. Andaj, edhe atë të cilët, e studionë shkencën, atë të cilët bide me studimin e shkencës, i shofim planetën, i shofim, apo shofim gjëra, që dorëta i mahnitën për e tyre, edhe nuk e besojnë Allahun azza wa jalla, pa paksisht që i shohim rregullin, këta kanë dënimin më të madh dhe ato saj i cili është ignorant edhe nuk beson. E ka dënimin më të vjetër se sa ki i cili Allahu ja ka mundsuar me qenë ditur, Allahu ja ka mundsuar me bërë planete të ndryshme, me qenë dorë studiues i asaj shkence, me gjitha shef planete, shef shkamas, me gjitha prapë se prapë nuk binde dhe nuk i nështon Allah. Prapë se prapë duron me thone shëmëllëa i lajë i Allah me dhe mësullullah. Për këta të dëruar që mojë të dënimi ka me qenë më i madhë edhe më i rëndë edhe më i rëndë shumë. Lusë më mojë në zëmë gjithë që është do fjollë që e fulmi tjetë argument për neve, jo më të neve. Lusë më mojë në zëmë gjithë në fasoj e fejtonë, kurse të vdej për i tonë të pëshiroj, dhe sa neve në mësullë me dojnë faqeborë në kse të mdujnjoje edhe me dojnë Eksemendoj me fjale për të përshme lërgja e nërba pra me dhejnë me shalet në të akua që të dhe drejtë posa Allah të zëvëqen edhe është do të regim të nërruar që mojë është do në afim që i ka ndodhë dhe i ka mejnë e sëra edhe dhe i ka mejnë e të manëshëm duhet muslimani me i lezu për vëmendje edhe në mojë musime, udhëzime edhe musime të tyre Zotet i Masmiri, Elhamdulillahi, Elhamdulillahi